Zoti Sula, ju lutem përmbaju procedurës e ndryshe do ju ndërpres fjallën. Po ti ndërprene fjallën, ndërprene rogën, ndërprene mandatin, që dush bëjë? Po pëse ta filloj një herë, se ti që do themun? O e kryetarët lutem... Edhe unë kam të drejtën që ti... E ke bo mot lutem, e ke bo mot lutem. Kryetare, po tjetë fjallë për procedurë, me që flitë për procedurë, dhe akord, e institucion, jemi institucion, institucioni i Kuvendit Shqipërisë. Ok, ka një procedurë. Ka një procedurë se si duhet sillen deputetet, se si duhet flasin deputetet, çfarë duhet bëjnë deputetet. Po institucionet tjera të Shqipërisë, qeveria, ministrit, drejtoritë e përgjithshme, a ka procedurë? Ka një procedurë. Kush është procedura? Procedura është parandalimi, parandalimi, parandalimi i abuzimit, i vjedhjes, i korupcionit. Me gjeni një rast vetëm që të ketë bëjë një parandalim, një minister, një drejtori përgjithshëm, një kryetar bashkie, apo një qeveri. Ma gjeni më një rast vetëm. Kjo është procedura të cilët duhet të ekzistojë. Sa për drejtsinë që flitet këtu, sa për drejtsinë që flitet këtu, tani, kush i ka mbërmër njerëzit më re? Kunetër, gjazalar, miq, bashkëpunëtor, drejtor, deputet, kryetar bashkie, ministra, që pritet të tjerë, i keni ju, po i kemi ne. Por atëherë drejtësia, ne me që ne drejtësinë kemi sulmuar, siç thoni ju, e bëjmë. Tani çfarë procedure është kjo zotë Sula? Por kjo procedura. Ky është fjalim. Kjo procedura, procedura jo. Procedura i referohet neneve të rregullore. Sa pëlqen ty kryetar, më fal, nuk të pëlqen. Po jam apo ta them? Jo, jo. Ta them pra. Ju lutem. Po jo pra të themi këtë gjë. Ne jemi për pëlqyer njëri tjetrin, por jemi për të respektuar rregullore. Me që drejtësinë, me që drejtësinë që ka ca burra të mirë ande edhe që ka qenë prokuror edhe unë që di 15 vite, edhe ne nuk e duam drejtësinë, me që ju thoni që se duam ne drejtësinë, opozita. Po atëherë kjo drejtësi, po pse s'ka për këtë nga opozita? A ka hajdu nga opozita? Atëherë këtu në të ndërpres fjallën, nuk është procedurë.